Përshëndetje të gjithëve, një recetë shumë të shëndetshme do përgatisim ditën e sotme. Përgati 20 deri në 30 minuta e kemi në tavolinë. Është sallatë me kuskus dhe me perime. Pa unë përkohë fillojmë më njëherë nga puna. Fillojmë në fillim me kuskusin. Kemi një filxhan të çajit me kuskus. Kuskusi është ky që shikoni në filxhan. I shtojmë 2 filxhan po të njëjtë me ujë të vluar. I shtojmë shumë pak kripë, edhe pak vaj ulliri. I bëjmë një përzierje dhe e lëmë të pushojnë për 20 minuta. E mbulojmë me një qese kuzhine ose me një kapak tenxhereje. Këtu kemi një patëllxhan, e pastrojmë në 3 vende nga lëkura dhe më pas e presim në kubik. Edhe 2 speca, unë i kam jeshil, por mund të përdorni edhe speca me ngjyrë. Në këtë mënyrë i presim patëllxhant, i presim në kubik. Unë do t'i skuqë kjo friteza me ajrë. Kjo nuk kërkon shumë vaj, ndaj unë do t'i skuq këtu, por pa tjetër që në munges mundet edhe t'i piqni, ose t'i skuqni në tikan. Presim edhe 2 specat. Edhe specin tjetër. I bashkoj me patëllxhanët. I shtojmë një luk të çajit me kripë me erza dhe geta. Pak piper të zi. Do t'i shtojmë pak spes të kuq të ëmbël. Një miks erzash. I bëjmë një përzierje të gjitha erzave me perimet dhe më pas do shtojmë vaj ulliri dhe një vez. Shtojmë në fillim një vez. E vetëm një luk të gjellës me vaj ulliri. Masën e përgatitur e vendosim të friteza me ajër, vetëm për 15 minuta dhe perimet i kemi gati. Perimet tashmë janë skuqur, edhe kuskusi si e shikoni e ka thithur plotësisht ujin. E bashkoj me perimet tashmë të skuqura. Këto sallata të lejojnë ti vendosësh perimet edhe të gjalla. Tu kam domate e pomodorini, i presim në 2 pjesë dhe i bashkojmë në tas. Nëse nuk keni domate të tilla, mund t'i prini edhe domate normale. Këtu kam një kastravec, e pastrojmë nga lëkura, e presim edhe kastravecin në kubik të vegjël. E shtojmë në tas. Nëse doni, mund t'i shtoni edhe një qep. Vajza ime nuk e do qepën, ndaj unë nuk po ja shtoj. I shtuam 2 lukë të gjellës me vaj ulliri, shumë pak vaj ulliri i shtuam kuskusit, pak edhe në perime, i shtuam pak krip, i bëjmë një përzirje të mirë. Në fund fare unë do t'i shtoj një kuti peshku ton, e kullojmë nga yndyrna, pasi ka shumë yndyrë, dhe e shtojmë në sallat, si u thash në fillim të videos. Kjo është një sallatë e për e shëndetshme. Vetëm me këtë ju mund të kaloni një drek ose një darkë të shishme. Shumë pak majdano sipër dhe sallata gati. Një sallatë e shpejt, plot e përplot vlera ushqimore dhe sigurisht shumë e shëndetshme. Të dashur miq, kjo ishte edhe receta e ditës së sotme. Ju falenderoj që më ndiqni.